Mbi 2000 vete të ndryshme u mbajtën në mbar Shtetet e Bashkuara të Amerikës në ditën kombëtare të regjistrimit të votuesve, ndërsa shumë personazhe të famshëm kanë publikuar edhe video mesazhe të shkurtra, duke i bërë thirrje amerikanëve që të regjistrohen, pavarësisht se cilin kandidat mbështesin. Report TV ndoqi nëpërmjet gazetares Eriona Rusi në Shtetet e Bashkuara fushatën që kishte ndërmarr organizata Epoka e Re Colorado në kampusin e Universitetit të Colorados, duke i ftuar të rinë të regjistrohen. Hej, je regjistruar për të votuar? Është kjo pyetja që Sally Anderson, një nga vajzat e organizatës Epoka e Re Colorado, bën tashmë prej disa orësh në kampusin e Universitetit të Colorados, duke i ftuar të rinë të regjistrohen. E marta ishte dita kombëtare e regjistrimit të votuesve në SBA, ku në të gjithë vendin të rinjtë si Sally dalin anë mban vendit për të bindur njerëzit, por kryesisht të rinjtë që të regjistrohen për të pasur mundësi që në 8 nëntor të bëjnë zgjedhjen e tyre, jo vetëm për presidentin e ardhshëm të vendit, sepse atë ditë zgjedhësit amerikanë do të votojnë edhe për anëtarët e rinjtë të Kongresit, por edhe për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre lokal. Por të rinjtë, si thot Sally, janë ata që janë më pak të interesuar për të regjistruar. Në fakt, të rinjtë janë ato që thonë se nuk kanë kohë, janë duke nxituar për të shkuar në mësim, jetë aty është shumë e shpejtë. Ne u themi atyre se ky është një proces i lehtë për të realizuar dhe nuk ju merr më shumë se 1.5 minuta. Ne e dimë formën se si realizohet kjo gjë dhe mund t'u udhëzojmë ata si të regjistrohen. Epoka e Re Colorado është një organizatë jo politike fokusuar në angazhimin, edukimin dhe trajnimin e brezit të ri të qytetarëve aktiv dhe liderëve të rinj të Colorados. Duke qenë se shkalla e regjistrimit të votuesve në SBA është ndër më të ultat në vendet e zhvilluara, me 6 milion amerikanë që nuk mundën të shprehnin të drejtën e tyre të votës 8 vite më parë, dita kombëtare e regjistrimit të votuesve është ndryruar në një proces tepër të rëndësishëm për zgjedhjet. Ndaj dhe organizata të tilla si Epoka e Re kanë gjetur mënyra aspak tradicionale, por mjaft interesante për t'i tërhequr të rinjt. Pica, ëmbëlsira, karamele dhe sheqerka, shoqëruar me pak argëtim për të transformuar regjistrimin, i cili është shpeshherë një proces i bezdisshëm dhe i lodhshëm në një moment argëtues dhe në fakt funksionon. Është shumë interesante se si ndryshe nga shumë vende që u japin mundësinë edhe të burgosurve që të votojnë, në SBA të gjithë të dënuarit e humbasin automatikisht të drejtën e votës, edhe pasi e kanë kryer dënimin.